Banorët në zonën e ish kombinatit Josif Pashko në Tiranë ka një rrugë të re. Investimi premtuar në vitin 2013 përfundoi pasi bashkia liroi hapësirat publike nga objektet informale dhe trajtoi me bonus strehimi familjet që prekeshin nga zbatimi i projektit. Puna konkrete dhe në këtë ditë të nxehtë gushti është ky bypass, pra një lloj tangenciale që lidh disa zona informale të asaj që më përpara quhej zona Josif Pashkos ose shinat e trenit. Si shkoni, shinat e trenit janë këtu dhe presin investimin e radhës qeverisë, e cila do ta sjellë trenin tek bulevardi i ri. Aktualisht kryetari i bashkisë numëron rreth 100 kantiere ku po punohet për përmirësimin e infrastrukturës rrugore dhe institucionet arsimore dhe sociale. Sot kemi në Tiranë rreth 100 kantiere të hapura. Angazhimi ynë është që derisa njerëzit kthehen nga pushimet, shumica këtyre kantiereve të përfundojnë, sidomos ato që kanë të bëjnë me akset kryesore të rrugëve Unaza dhe disa rrugë tjera, apo institucionet arsimore, shkollat, kopshtet dhe çerdhet. Në segmentin midis kryqëzimit ish kombinati Josif Pashko te kishu Zina Dinamo, është realizuar rrjeti i ri i sjelljes kanalizimeve dhe është vendosur sistemi ndriçimit dhe sinjalistikës.